Sot kam pas fatin që të vinë vizitoj një nga legendat e kinematografisë dhe teatrit. Unë i them Teta Margarita, se i kam thonë qithë mi. Ashtu është, ashtu është. Dhe jam shumë i emocionum, jam duke pirë një kafe, edhe unë nuk kam ditë gjë se mas problemeve, mas halleve të biznesit, po më shpjegon se si është propozuar një projekt ligj për të fshirë gjithë memorien kombëtare të teatrit, të kinematografisë, të kongëve, të shpirtit të Shqipërisë. Dhe unë po ju pyes miq, a mundet të fshihet kjo memorie kombëtare? A mundet që këta njerëz të fshihen dhe mos i shohin, mos i studiojnë? Ky është turp. Është turp miq.